substanțat narcotică. Po baj o drit, tot makarona pa krip, përshëndet vla. Tjer baj o të taku mu ishte. I tash ku ke qenë. Ta më pëlqen ky live që jemi ne të tre seriozisht. Po më bu live thjesht, live normal o bu. Live me njerëz mirë, gjithë asnjëri s'ka shar. Po efi, u doj buka mo, hiqe bukën. O Bruno. Dot, me të të drejtët Tola si malliste duket. Iliana Loga do më bësh follow Tola, Iliana do të bëj Tola follow. Ta garantoj unë. Iliana. Boj screen mbaj mend këtë emër, Iliana Loga me foton e Jasminës. Është profil shumë serios. I ka hyrë shoqja ime Xhuli. Ta dua. Ku e ke? Xhuli respekte. Është kjo Xhulia 6. Xhulia 6. Si ai e Bruno? Po nuk jeton këtu, jeton Milano. Ka gjimë edhe në Milano vende. Antonia. Ne do ikim se do ikim, ikim atje, mire ke. Nga bravo. Antonia Beauty yes. Please food Antonia. Jo, jo, Antonia nuk ka kohë. Qa të kjo? Lodha të shkujto Bruno nuk mi lezon në momentet fare. Ti lezova mëj. Bruno mi mirë, o bajo mbej follow. E morën vesh me Edma, bej un follow. Do jura jo olsa. Jo anë. Mikela. Mi qesha. Lap. Mi qesha lap. Ama se latë në me të komendës, latë në më zanë, oja jeshtë atë zanë, qita me të gjithë për të ardhë shkeshë, qërë. Mu si marë vetë. E ti momentalisht është qike zënë se po gatuan në ndenë a dhoma tjetër. Ne, ka bërë Bruno nuk se për shpi. O bajo, kape qike të të fundit, Doriana. Doriana bën komente pik. Si e do këtë Bruno në more bajo, a nuk të penalizoj kjo nga emisioni dhe nuk u bë ferë, si kur se Niko me kërku largimin e ti nga programit pasi ti doli shok që rezikove për ta. Kjo Bruno apo këshu e asha i e burinet? Ha, more, a i Bruno, ha. Ha, ma. Ha, i Bruno, a i Bruno. Ma që me meret me këta? Ama, ama, shifi, shifi, ka një qikë të komentet e fundit, ju lutem. Shqipe të saktëson për dhe i përshpëj. Ka thot? Ngele pa burë, se e mirë je. Njëri thot i e shumë s'pa e përdoj. Njëtra thot ma shtru se madhe pas ke qenë mojtota në dojle me fmi. Janë unë kam vërë që kam probleme psikike shumica, e kupton? E kam shpjeguar që në rrosh besa ime o njërës të dashur, po kam një lidhje shumë të fort me të dhe unë i them goca ime, e kuptoni apo jo? O që i kupton? E, nuk të gjohem kur i flet. Me të të drejten, edhe t'i baja, ka që, kotë se me që jam po e përmenë, dhe pjesa më këshu, ko ka pas mesajit që më thonin vdekshë edhe të të vitë turpë, edhe nëse unë do kisha një gocë, kuptoni? Ta që imaginohë si duhet sa duhet t'i jam lutë ka mes qiriat nate, që Zotit t'i më shiroj këto njerëzit, që në qëse do kishtë, edhe nëse do t'ishtë e gosa i me biologike, të më t'i, e këptonë, të kemë tur punë. Jo, ma jo, këta që shajnë me familje dhe ofendojnë për familje, këta uroj që Zotit të kuptoj që nuk duhet t'i apë kujdo mundësi të betë prindë e pare punës, sepse këta kanë fëmijë, kanë nuse, kanë motra, kanë vlezër, edhe nuk kanë pikë respekti për njerës që asë nuk i njofi. Kur zdo të nga shofi, hap një kraun vla se nuk ja u ka njeri për borë. Kush nga ndjek edhe nga respekton, ka dhe respektin tonë. Ka, të i bini rrallë.